ndërhyri në punët e brendshme të Kosovës, zoti panaritin mendimin tuaj, ishte kjo një ndërhyrje, kjo lëvizje Ramës, sepse politika në Kosovë të tilleshe, por edhe vetë Vučić tha, këtë herë nuk e mirëpres reagimin e Ramës, ndërhyrjen e tij. Tani, si thash, nuk mundet për çështjet të sovranitetit, të integritetit dhe të vetëqeverisjes palë të jetë përveç Kosovës dhe Serbisë. Si thash, ka qenë gjithmonë një tendencë e Serbisë për ta devijuar këtë dialog Prishtinë-Beograd në vektorin Beograd-Tiranë. Edhe kjo nuk është gjë e panjohur. Por qeveria shqiptare nuk duhet birën të kur në këtë kurth. Praktikisht duhet mbështesëm në këndvështrimin tim fort qeverinë e Kosovës, natyrisht duke dialoguar me të dhe për të sugjeruar se ndoshta kush ishte mënyra më e mirë për të korrigjuar ndonjë veprim i cili mund të ishte i nxituar, por gjithsesi çështjet e suverenitetit, integritetit territorial dhe çështjet që kanë bënë me atributet, me prerogativat qeverisë të shtetit Kosovës, takojnë qeverisë Kosovës, e cila është e mandatuar dhe e zgjedhur nga populli i shqiptar i Kosovës për të qeverisur. Dhe këtu pyetjet, paktën që kanë dalë përgjatë kësaj fundjave janë të shumta. Së pari, ne nuk e dimë nëse pa e paragjykuar dokumentin që i është dorëzuar tashmë kancelarit Scholz dhe presidentit Macron. Sepse nuk dim detaje e para, është në respekt kushtetutës Kosovës apo jo, siç kurti këmgull, por është hartuar nga Rama me mendjen e tij, i është kërkuar nga ndërkombëtarët për t'u hedhur si diskutim, a do duhet ne sot ta dinim se kush janë iniciuesit ndoshta të këtij draft statutit propozuar nga Rama? Këtë nuk kemi nga ta dim, sepse praktikisht edhe zoti Rama, kryeministri i vendit, nuk dha asnjë lloj detaje ku si ky është tek është diskutuar. Kurti minimalia do duhet ta dinte? Dhe e dyta ajo që është më rëndë, është që qeveria e Kosovës nuk ka dieni fare. Ose ka mundësi që disa deputet thonë e kemi lexuar draftin dhe të tjerë jo, mes tyre dhe qeveria. Shiko, unë mendoj që hapja e planeve paralele nuk i shërben zgjidhjes parlamentare të çështjes njohjes së Kosovës nga Serbia dhe pastaj zhbllokimit të procesit të integrimit të saj në ne duhet të përqendrohemi tek një plan, i cili tashmë ka kohë që është i formësuar dhe ndodhet në tryezën e dy palëve, në sponsorizimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës të zotit Escobar, po edhe të zotit Lajçak dhe të Bashkimit Evropian me komisionerin për marrëdhëniet me jashtë. Kështu që palët duhet të fokusohen atje. Duhet të fokusohen atje. Hapja e këtyre kanaleve që ndoshta bëhet edhe për efektin e protagonizmi që dikush ka dëshirë të marë për çështje në fakt që nuk janë çështje që ku Shqipëria mund të jetë ndërmjetëse. Shqipëria ka vetëm një rrugë, të jetë mbështetëse e Kosovës. Ka padyshim të tjerë instrumenta që Bashkimi Evropian dhe ndërmjetës, kush janë ndërmjetës? Lajçaku është ndërmjetës. Borel është ndërmjetës, Escobar. Këta e kanë rolin e ndërmjetësit që vinë pikërisht, që ndrojnë midis palëve dhe mundohen të dialogojnë me ta në mënyrë që të mbajnë të gjallë procesin e dialogut të cili do të ketë si një finale njohjen e Kosovës nga Serbia. Por, si thash, Vučić nuk është interesuar për dialogun. Absolutisht, sepse ai ka thënë paraprakisht që ne sa ti e mund unë nuk e njoh Kosovën. Dhe dialogu këtë ka qëllim që të njihet Kosova nga ana e Serbisë. Kështu që prandaj edhe për efekte interesave të politikës së brendshme, jo rastisht u kurioa kjo vatër tani, por arsye sepse aty kanë plasur demonstrata, protestat dhe gjithmonë ju e dini që në politikë është një devizë e njohur për të plotitur një problem, krijon një problem të ri. Dhe ky është rasti par excellence që për të sfumuar protestat, për të dhënë një mesazh në linjë se kemi probleme të tjera tash të mëdha, u ndez një vatër, pra u provokua ndezja një tensioni, pikërisht edhe për këtë qëllime. Patyshim, këtu ai synoi dy gjëra, në radhë parë për çështjet të interesave të tij të mbrojtshme politike dhe e dyta për të gjetur një shkaq për të dalë nga dialogu. Pra ai praktikisht nuk ka dialog tash, sepse kemi situatë tensionuar. Pra t'i japim një zgjidhje dhe pasaj vendosi kushtet e ti propozimet për ribërje zgjidhjesh e gjithë këto gjëra që ju besoj kemi përcjellë. E qartë, veçanërisht e përmendët disa herë zoti panariti, mendoni se ka realisht një draft të hartuar nga qeveria e Kosovës apo siç kurti i është referuar disa herë draft vizion, pra
E ka gati ai një draft dhe do të ndjek hap pas hapi edhe kushtet e ndërkombëtarëve, e nisim një herë me mbajtjen e zgjedhjeve. Do të ishte spekulative për mua të them një diçka që vetëm me hëmendje nëse ka apo nuk ka. Ne dim që i vetmi dokument i cili është bërë publik në informacion, dhe kjo ka qenë diskret, nuk është se ka qenë fare publik. I ekipit menaxhues. Plani franko-gjerman me gjithë ato pikat e tjerë dhe marrëveshja orë që ka qenë strumbullari i dialogut. Tashti po bëhet fjalë për plane të reja. Të cilët janë në eter, ne nuk dim asgjë. Ka njerëz që pretendojnë që kemi parë, si kemi parë e tjerë, por që praktikisht deri tani për mendimin tim mua më duken më tepër një tendencë për të krijuar më tepër konfuzion sesa për t'i dhënë shteg zgjidhjes një çështje e cila prej kohësh pret një zgjidhje përfundimtare dhe po mban peng të gjithë rajonin, jo vetëm çështjen e Kosovës. Njohjes së saj nga Serbia dhe integrimit të saj në Bashkimin Evropian, po i gjithë Ballkanin në një farë mënyrë është pengi kësaj situate. Dhe meqense ne jemi në prag edhe të një mbledhje të radhës mes dy qeverive, Tiranës dhe Prishtinës në qytetin e Gjakovës pas dy ditësh, ku janë përpos këtij propozimi të fundit të zotit Rama, ku janë sot marrëdhëniet Rama-Kurti, ju si i shihni për së jashtëmi? Po janë marrëdhënie, themi, korrekte të ftohta. Diskrete. Nuk është se do të dëshironim, do të kishim ato marrëdhënie që të gjithë dëshirojmë të kemi midis kryeministit të Shqipërisë dhe kryeministit të Kosovës, të ngrohta, miqësore, ndonjëherë të informale si midis vëllezërve. Midis vëllezërve. Kjo mungon sepse shikon kom pas kohe ne kemi dhe për fat keq është krijuar edhe një kurs i tillë tensionesh midis kryeministit të Shqipërisë dhe kryeministit të Kosovës, që kujtohet me Aradinajn, u hapë dhe një proces gjyqësor e tjerë, pikërisht për gjëra që të cilët duhet të evitohen, sepse janë precedent që nuk i shërbejnë në fakt Kosovës, nuk i shërbejnë as Shqipërisë, ku mendohet dhe dëshirohet që të kemi një unison në qëndrime që dy shtetet tona duhet të kenë për çështjet e interesit kombëtar. Hapja e këtyre të çarave, krijimi i këtyre përplasjeve, sigurisht shkon në favor të palëve tjera, jo të zgjidhjes çështjeve shqiptare.